Reprezentacioni i Maqedonisë me karate nga 8 deri më 10 shkurt mori pjesë në kampionatin evropian në karate për kadet, junior dhe U21, në të cilin pjesëmarrës ishin 1200 garues nga 51 shtete. Maqedonia u rangua e 7-ta dhe ky është një rekord pasi një sukses i tillë ndodhi për herë të parë. Dy vendet e para dhe dy vendet të dyta është ky një sukses historik për karatene Maqedonisë. Doan Osmani, U21, 75 kg, antari klubit Fati nga Tetova, dhe Petar Spasenovski, U21, 84 kg. Një ditë më parë fituan edhe dy vendet të dyta në kategoritë junior dhe kadet. S'kam fjalë, jam shumë i kënaqur nga ky rezultat madhor i Doanit. Gjithçka u bë me punë të madhe dhe serioze, me një disiplinë dhe program vite me radhë. Por tani erdhi koha që puna jonë të dalë në sipërfaqe me këtë rezultat fantastik. Urime Doanit, antarëve të klubit të karates Fati, prindërve dhe kontribuesve të klubit, deklaroi seleksionuesi i reprezentacionit të Maqedonisë në karate në kategorinë U21 Arlind Huseini. Edhe si seleksionuesi i reprezentacionit të Maqedonisë në karate në kategorinë e seniorëve të rinj, janë tetë i kënaqur, pasi fituam dy medalje historike dhe ata dy vende të para. Jam i kënaqur nga se një sukses të tillë dëshmova edhe si trajneri i klubit të karates Fati me garuesin e klubit tim Doan Osmani, se ky klub është serios dhe fabrike kampionëve europian si Berat Jakupi dhe tani Doan Osmani. Teksoi ai. Këtë sukses ka komentuar edhe referi ndërkombëtar Besnik Murati, i cili ka qenë pjesë e ekspeditës së Maqedonisë në Danimark. Reprezentacioni i Maqedonisë në karate kthehet nga kampionati europian për kadet, junior dhe U21 me rezultat historik, 4 medalje të fituara. Si shefi delegacionit me ekipin udhëheqës të reprezentacionit ndjehem krenar, shkruan Besnik Murati.